policia e Tiranës mundi të parandalonte një atentat me bombë të telekomanduar, kur arrestoi personin që po e montonte në ambientet e një lokali. Burime pranë policisë kryeqytetit thanë se në lokalin Rambo në autostradën Tiranë-Durrës u gjetë lënda place lidhur me telefon celular. Ndaluari është Albert Stafa, 30 vjeç. Ai u kap duke montuar këtë minë me telekomand, ndërsa efektiv dhe komisariat numër 6 sekuestruan 2 celularët. Autori i atentatit në tentativë ka qenë më parë arrestuar për shfrytëzim prostitucioni. Ai është dërguar në ambientet e policisë Tiranës ku po merret në pyetje për motivet e sulmit të papërfunduar dhe rrethana të cilat ai gjendet. Ndodhemi përballë ambienteve të lokalit Rambo këtu në autostradën Tiranë-Durrës, lokal të cilit u tentua t'i bëjë një atentat me eksploziv, ku forcat e policisë Tiranës arrestuan 30 vjeçarin Albert Stafa, person me precedent penal. Pronari ka dhënë shpjegimet e tij dhe policia është duke hetuar për këtë rast.